Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Mirë se takohemi në Argument. Edhe këtë edicion të ri të Argumentit do t'ja kushtojmë zhvillimeve politike në vend, politikat e saj të jashtme dhe ato të brendshme. Java e kaluar ishte një javë ngjeshur me zhvillime politike. Opinioni akoma është në pritje të telefonatës shumë pritur me Zaevit dhe Ciprasit lidhur me nënshkrimin apo arritjen eventuale të marrëveshjes për zgjidhjen e kontestit shumë vjeçar mes Greqisë dhe Maqedonisë për emrin. Kaloi një vit nga formimi i qeverisë Zaev, do të flasim për të arriturat dhe dështimet e kësaj qeverie, si dhe për mini rikonstruimin dhe rezultatet të cilët pritet nga kjo shumicë re parlamentare në periudhën që vjen. Do të përqendrohemi gjithashtu edhe tek porositë e të cilat dolën nga protesta e VMRO DPMNE-s që kishin një emrues të përbashkët. Dështim i politikave të qeverisë Zaev janë kundër tradhtisë dhe ndryshimit të emrit, nuk pranojnë erga omnes, andaj që kërkojnë zgjedhje të parakohshme parlamentare së bashku me ato presidencialet. Për të biseduar në këto tema, sonte në studio, kam tëftuar analistët politik, Xhelal Nezirin, më mbroma Xhelal, mirë se erdhët, Zotin Ilir Luma, mirëmbrëma, Zotin Luma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Antarin e Institutit Shqiptaro-Amerikan, në cilësinë analisti, Zotin Abdullah Mehmeti, mirëmbrëma, Zotin Mehmeti, mirë se erdhët. Dhe profesorin universitar Isak Sherifi, mirëmbrëma, Zotin Sherifi, mirë se erdhët në Argument. Pa humbur kohë, Xhelal, do të filloj me ju. Në vijat të trasha, ku ishim para një viti dhe sot një vit pas qeverisjes Zaev? Opozita vazhdimisht po kritikon se kjo qeveri, edhe pse u cilësua si reformatore, nuk është që ka bërë reforma, ka dështuar në shumë plane dhe fokusohet më tepër vetëm në çështjen e emrit që edhe aty kanë kundërshtimet e tyre. Dhe nga gjithë kjo situatë, nëse mund të thuhet se para një viti kishim një krizë të thellë politike, sot ku jemi? Mendoj se kjo qeveria që arriti ta bëjë është se stabilizoi vendin në aspektin politik, pra nxori vendin nga ajo krizë, nga ngërç që ishte një vit më parë. Pra nëse nuk duhet të kujtojmë faktin se në atë kohë kishim një situatë tensionuar e cila rrezikonte që dalë dhe jashtë kontrolli. Kishim një gërshetim edhe të forcave jo vetëm shtetërore, por edhe rajonale dhe globale, që tentonin që të imponojnë agendat e tyre në Maqedoni. Kishim një situatë shumë turbull, gjë që e bënte Maqedoninë ti ngjaj Ukrainës. Pra, një situatë e cila rizikonte që të eskalojnë një konflikt të ri, gjë që fatmirësisht u të i kalua. Tani, kemi periudën e pas krizës, periudhë e cila soli shpresën të qytetarit të Maqedonisë, dhe ajo shpresë u reflektua edhe në zgjedhjet lokale disa muaj më vonë, ku në fakt barcit e qeverisë aktuale, pra në ato zgjedhje lokale morën një mbështetje të konsiderueshme, të së më janë ngriti për mbështetjen në elektorat të lukshëm kundrejt VMRO-s, tërko që BDI-ja arriti të stabilizoj atë rënje që kishte në zgjedhjet parlamentare. Gjë që ishte një lloj konfirmimit se qytetarët disi janë në pritje të veprave të kësaj qeverie, të cilat i ka premtuar që para fushatës, që gjatë fushatës zgjedhore, para krizës. Tani mendoj se është ajo koha kur gjithë bëjnë ato, akumulojnë, kalkulojnë rezultatet e kësaj qeverie, dhe mendoj se është ajo pika e kthesës. Nëse edhe për një periudhë caktuar kjo qeveri nuk do të arritë të përmbush pikat kryesore që premtoi, zhbllokimin e rrugës të integrimit euroatlantik dhe disa masa ekonomiko-sociale, si është rroga mesatare, rroga më e ulët e kështu me radhë, atëherë kjo shpresë do të venitet dhe besimi do të qytetarët do të fillojë të bjerë. A është normale për këtë periudhë një vjeçare të arriturat e deri tanishme, sepse siç thatë edhe vetë pritshmëritë e qytetarit kanë qenë më tepër të koncentruara në planin operativ që reformën ta ndjejnë në praktik, gjë që a ka ndodhur apo jo do ta thoni ju si opinionist? Reformat në bazë të planit 369
mund të thuhet se në përqindje të madhe janë implementuar. Ligjet janë votuar, ndryshimet po ashtu, edhe opozita disa nga ato ligje apo ndryshimet ligjeve i përkrahu, vendi mori një rekomandim pozitiv, pra gjithçka në aspektin procedural është në rregull. Mi po, ajo që mungon është rezultati që do të ishte i prekshëm për vetë qytetarit. Pra, qytetari ende nuk ka ndonjë prekshmëri reale të rezultateve të cilat priten nga kjo qeveri. Pra, kemi shtrejtimet të cilat janë si rezultate edhe i rritjes së vlerës së dollarit, po ashtu edhe të çmimit të naftës në bursën botërore, mi po që ajo nuk e intereson qytetarin, pra kërkon nga qeveria që në fakt të stabilizojë çmimet në rritje të derivateve. Po ashtu kemi edhe shtrejtime të tjera, kemi mungesë të realizimit premtimit për një rrok 500 euro këtu në Maqedoni, kemi një mungesë të strategjisë për ndalimin e egzodusit të të rive, po ashtu edhe të profesionistëve, sidomos nga lëmia e mjekësisë. Kështu që kemi ka filluar ajo shpresa dhe pritjet të qytetarëve kanë filluar të zbehen. Dhe ky është ai momenti i kthesës. Në rast se do të zgjidhet çështja e emrit, mendoj se do të futem me një periudhë tjetër, e cila në fakt do të ishte nxitëse për qeverinë, për shtetin, por edhe për qytetarët, që të rikthejnë shpresat dhe të ndërtojnë projeksionet, perspektivat e tyre këtu në vend. Në të kundërtën, ky egzot i trive do të vazhdojë edhe të rritet edhe më shumë. Zoti Mehmeti, çfarë mendoni ju, jeni dakord me zotin Meziri? Lidhur me ato që ka arritur deri më tani qeveria, ka pasur më tepër të arritur apo dështime, si pas jush? Sigurisht që pajtohen parasysh se kjo qeveri nuk ka pas hapsirë më të madhe për të bërë ndryshime rrënjësore. Qytetarët e këtij shteti janë të interesuar për të zgjidhur problemet e përditshme sociale, apo? Që janë të grumbulluara jo vetëm nga periudha e tranzicionit prej vitit 90 e këndej, po edhe më herët. Çështjet e papunësisë, çështjet e pazgjidhura sociale, po pastaj çështje e problemeve që janë trashëguar edhe nga ish Federata e Përbashkët Jugosllave. Janë një grumbull probleme të cilat nuk mund të zgjidhen për një periudhë të shkurtë, që nuk kanë arritur ta zgjidhin qeveritë më hershme, nuk pritet që për një periudhë shumë të shkurtë ta zgjidhë edhe kjo qeveri, është shumë normale. Dhe ajo që është me rëndësi, kjo qeveri ka qenë ngulfatur me një formë dhe me çështje të rëndësishme politike, të cilat po ashtu nuk janë të një periudhe të shkurt kohore, po që datojnë që nga krijimi 44 e këndej, më thënë nuk është thjesht çështja e ndryshimit të emrit, çështja e identitetit, çështja e gjuhës, çështja e kombëtare, siç e trajtojnë pala maqedonëse, nuk është çështje vetëm e periudhës tranzicionit të këndej, dhe kjo është një barë e rëndë, që dhe më thënë është kryesisht në përgjithsinë e kësaj qeverie, shpresojmë që së shpejti të gjindit një zgjidhje. Kjo qeveri hoqi Gruevskin nga pushteti, por a hoqi frymën e gruevizmit sëse protestat është pyetje me vend, është pyetje me vend, unë duhet të jem shumë i drejt për drejt, për mendimin tim, ajo frymë nuk është dashur së paku të përkrahet asë nga faktori ndërkombëtar, asë nga faktori shqiptar, duke ditë të kaluarën asaj ideologjie, sepse aja nuk është një ideologji nacionale që endimon forcimin, kryimin e një identiteti të kombit Maqedonas, të gjuhës, të traditës, të kulturës, të shtetësis, por ajo ka qenë thjesht një organizat e cila ka lënë pasoja edhe në mentalitetin a antarëve më të ri. Dhe me thënë është bëtë fjalë për një veprimtari thjesht, të mos them kriminale, po është një organizat e cila të rashigohet me vitet të tërë, të përthën, përgjat një shekulli që për cilë generat pas generate iden e zhvatjes, pleçkitjes, korupcionit, të trahtive, të vrasjeve, të kidnapimeve, të format të ndryshma, të gjitha lojt e krimeve dhe nuk duhet... Po, a është kjo vjekuri politike, kjo qeveri aktuale, cila mund të largon të rrështë? Qeveria aktuale, do me thënë, ndeshet edhe me këtë problem të brendshëm. Përveç probleme politike që ka me shtetet fqinje, që një nga një për fatmirësi në kësaj qeverie dhe qytetarëve të këtij shtetit, më thënë si që ishte marrëveshje për fqinësi të mirë e bashkëpunim me Bulgarinë, një pjesë, do më thënë, u zgjidh, tani është në zgjidhje, pak në heshtje, po në zgjidhje si për edhe qështje e kishës,
ortodokse maqedonase, me sa duket, do të thonë bëhen përpjekje serioze për zgjidhjen e këtij problemi dhe nëse do të arrijë kjo qeveri që ta zgjidhë problemin me çështjen e emrit, kontestin që ka me Greqinë dhe nuk është vetëm problem me Greqinë, por kjo është një problem shumë më i thellë dhe shumë më i rëndësishëm dhe besoj që kjo qeveri atëherë do të ketë kohë më tepër që të merret edhe me problemet e ashtu që i përmendi edhe Gjelali, probleme sociale, ekonomike dhe shpresoj që do të ketë një orientim të mbarë sepse vëmendja e faktorëve relevant ndërkombëtar veç është përqendruar seriozisht për zgjidhjen e këtyre problemeve jo vetëm në Maqedoni, por në të gjitha shtetet e Ballkanit perëndimor. Qartë. Atëherë zoti Luma e arritur sipas dy bashkëbiseduesve para prakut, domethënë është momenti historik për vendime historike dhe pastaj mund të flitet për problemet që janë të brendshme, sepse për të ardhur deri te produkti, qoftë edhe ai bujqësor apo një produkti i cili duhet ta kultivon bujku, i duhet një periudhë e caktuar. Dhe qeveris apo një mandat 4 vjeçar. Tani për këtë periudhë një vjeçare, a është në rrugë të mbarë? Pikërisht aty desha të vi në lidhje me pyetjen që e parashtruat dhe bisedat që u zhvilluan këtu në lidhje me pozicionimet e Maqedonisë, gjithësisht qeverisë aktuale në këtë situatë. Pra pas një periudhe kohore 365 ditësh apo një vjeçare. Por që se bëjmë një retrospektiv ma reale dhe ma detale, do vim në një situatë që Maqedonia, në momentin kur kjo qeveri aktuali, ky koalicion mes LSDM-s dhe partive shqiptare, kryedhimisht ashtu si ishte në krye me BDI-n dhe ma vonë edhe me dy partit të tjera, disa ditëve kemi edhe dy parti tjera që janë pjesë e kësaj qeverie, por sidur që tjetë kjo i dedikohet koalicionit të LSDM dhe BDI, pra ata në fakt LSDM-ja filloj qeverise me Maqedoninë në një gjendje të vështirë në gjitha lamite shoqërisë. Pra, në gjitha institucionet në Maqedoninë, në brenda qeverisje së vëmëros, në fakt u politizuan, në fakt ma e drejta duhet thuat u partizuan. Dhe tani parashtrojmë një pyetje, a thua ka ndryshime në Maqedoni? Në Maqedoni gjithsesi se ka ndryshime. Ka edhe ata ndryshime të mëdha në krahasim me atë situatë 365 ditë para. Por a janë të mjaftueshme këto ndryshime? Nuk janë të mjaftueshme dhe nuk ka pas mundësi që të ecet edhe më para, sepse nuk ka formë dhe forcë që një institucion shtetëror, ku mbi 90% të ati institucionit janë të vërshuar nga kuadri partijak të një partije, me pak përjashtime, dhe ti mbrenda një viti nuk ka mundësi bëhet të lehet një përshtypje se këtu ka një frym krejt tjetër, sepse sido që tjetë, ju shumë mirë e thatë, në ndryshime ka, lëvizje ka e mbara ka, por a është dukë grujevizmi, apo vëmëroizmi i udhequr nga ishë kryetari i vëmëroz, zoti Grujevski. Këtu, gjithsesi, mund të themi se ende në Maqedoni ka frym shumë të fort të grujevizmi, gjithsisht vëmëroja ende nuk gjenë forca të te kaloje atë rubikon politik të bëjë një prerje të thellë dhe të drejt për drejt për mes një vëmëroje të reformuar, demokratike, vëmëroje pro-europiane, pro-institucioneve të NATO-s dhe institucioneve tjera euroatlantike dhe të Unionit Europian, dhe gjithsesi nuk është larguar ende ngulfatet nga fryma ashtu të them të diktatit të grujevizmi. Dhe kuptohet për të bërë një gjë të tillë duhet kohë. Por, ajo që premtohet zakonisht në fushatat para zgjedhore, apo në fillet e një udhëheqje qeveritare, qoftë me koalicion
të zgjeruar apo koalicion të rëndom të gjithni mundësit për t'i realizuar premtimet në këso raportet të një situatet politike ashtu si që ishte Macedonia janë të vështira dhe gjithni këtu kemi një përpjestim të shdrejt në dam të mundësive për t'i realizuar ato premtime. Por ajo që duhet qytetarët t'i trimbroje, jo edhe t'i bëhet relaksuar, se duhet gjithni t'jemi syqer, në veçanti pjesa populata shqiptare në këtë drejtim duhet të ketë një kujdes të veçantë se çfarë ndodhë dhe si veprojnë partit politika apo partije politike përfaqësuese interesave shqiptare në këtë qeveri. Që ta dëgjojmë edhe zotin Sherifi, mendimin tuaj për këto një vite, për këto një vite qeverisa e zotit Zev shumë normale pajtojmë në disa pika me bashkëbiseduste me këtu ka e përsi kundrejt zhvillimeve të më pash me para një vite këtu në Maqedoni. Po evident është, ne du të flasim realin, ngec sërish investimi ekonomik në Maqedoni, të paktën, ne du të flasim realin, tek zonët e banume në Shqiptar, ne nuk shohim investime ekonomike, faktikisht, kundrejt atyne që bënë në Maqedoni në lindorë. Jemi dëshmitar të disa pikave të rafshit ekonomik, vazhdojnë ai trendi, edhe këtë që e përmendëm pak më herët bashkëbisedusë të mi, a dominon ende fryma e grevizmit në rafshin ekonomik, unë mendoj se po. Edhe Zoti Zev në rafshin ekonomik vepron njësoj se si ishë kryeministri Gurevski. Ne jemi dëshmitar që të paktën këto 2-3 muaj investime në Maqedoninë lindore vazhdojnë me trendin e vëmëros të ishë kryeministrit Gurevski. Në Vallandovë, në Strumbis, në shumë pjesë hapsirave të Maqedonisë lindore. Ndërsa, tek pjesa Maqedonisë perëndimore, unë nuk shoh që ka ndonjë investim kapital, apo të paktën ndonjë përqindje të investimeve ekonomike. Po a ka stabilitet? Stabiliteti i kësaj qeverie, tash ma veç kemi edhe dy subjekte tjera politike, se si do të bashkëveprojnë është e drejta e ty në legjitime dy subjekteve politike. Qof dy deputet, qof 4, qof 5, është e rëndësishme, mirë po, tek shqiptarët e nde, pas një vite ngel çështja e asaj garniturët përpashme, ndash të vëmëros edhe bashkimi demokratik për integrim, ngeli çështja gjuhës, e nde nuk u implementu faktikisht në praktik, dhe këtu zbrastirat janë të spektri politik shqiptarë, ndoshta tash mund bën hapa ma konkret me fuqizimin e numrave të dy subjektve Partisë Demokratike Shqiptare edhe të Lëvizjes Politike Besa, që janë pjesë të koalicionit qeveritar. Mirë po, nuk mundet ne vazhdimisht thëmi që burim i krizës. A ka zgjidhje politike si pas jush që gjuha Shqipe të zyrtarizohet, sepse kuvendi e ka kry shumica parlamentare, shumica qeveritare. Presidenti nuk e ka kry. Po, nges presidenti. A ka të drejt legjitime kryetari parlamentit të thirë seancën edhe të futët në fletorën zyrtare që është e përdorimi gjuhës Shqipe. Leta banë, pëse se banë? Numra? Sepse pastaj në gjukatë kushtetuse mundet edhe që të shpallet si jo kushtetuse. Si jo kushtetuse, po le shpallet si jo kushtetuse. Sërish kemi riciklim mbrenshëm të koalicionit qeveritarë, të krizës qeveritarë. Ajo ka ardhë në përkullshmëri me bashkëbisedimet me vetë kryeministin Zev, që është prononcu dhe gjatë fushatës elektorale se kjo është propozimi im konkret, nuk është i propozimi partive politike shqiptare. Ndërsa, profesori Abdullah tha që shumë pika, shumë segmente ka ngel prej vitit 91-92 të tranzicionit politikë maqëni. Atëherë, nëse presidenti Ivanov heziton që të avnon në renditës që është në zhjuhë Shqipe për zbatim praktik, atëherë dhe të banë zoti Tala Gjaferi, kryetari parlamentit, ingerencat ngelin të kaj. Qartë. Mirë, duhet kjo të spjegohet për hirë të opinionit se këtu ka, në më thënë, pengesë konstitucionale. Në më thënë, Zoti Gjaferi, këtu nuk bënë, nuk dënë të bëjë një hapë para dhe ajtë të shkele kushtetutën, sepse në kushtetut është spjegu shumë në mënyrë taksative se si mund të hyje në
kaloi edhe një hap për të zyrtarizu gjua për mes fletës zyrtare. Pa në shkrimin e kryetarit, ata, ajo nuk bëhet, sepse ka pas veprimet e këtila edhe në të kaluarën, ku gjyqi kushtetues e ka udhë poshtë. Këtë e din zoti Ivanov, a e din se parlamenti nuk ka numrat caktuar për të bërë një përgjigjësi për të hyrë në procedurë dhe për të shkarkuar nga ana e parlamentit dhe ai këtë do ta zhagite deri në fund. Por këtu un opinioni e din në disa mediume kam thënë edhe mendimin tim lidhje me këtë ligj aktual kështu si ka kaluar se spaku për mendimin tim nuk është ajo që është pritur. Domethënë qartë këtu duhet shumë të qartë duhet të jemi në karshi asaj çfarë ofron ligji për zyrtarizimin e gjuhëve që plasin mbi 20%. Kemi diskutuar shumë për pra nuk ligjin për nominohet gjuhve, ashtu si ne dëshirojmë të nominojmë. Kështu me radhë, prandaj kjo është një çështje që jo, nuk është besoj se edhe nuk është temë. Por është e vërtetë se është një çështje politike që intereson shumë vetë shqiptarët, por është edhe në funksion të stabilitetit mbar shtetënor në nivel të Republikës së Maqedonisë. Xhelal, pak më parë Ceku dhe zoti Luma, por dhe zoti Sherifi, në ideja e asaj se sa qeveria Zaev i arriti që të bëjë një shoqëri për të gjithë. Pra, këtu kemi akuzat vazhdueshme nga faktori politik shqiptar në opozit, ndaj subjektit politik që përfaqësohet në qeveri. Dhe tani, a duhet të shifet puna e përgjithshme si qeveri për punën deri më tani, apo duhet të ndahen shqiptarët me projektet e tyre dhe pala Maqedonase me projektet e tyre? Realisht, a kemi shoqëri për të gjithë? A ka shpresë se do tjetë një shoqëri për të gjithë? Në dhe se është gabim që qeveria ndahet, thuhet pjesa shqiptare, pjesa Maqedonase, ose pjesa Rome, pasi qeveria është një trup organ ekzekutiv në shtetin, pra që merë vendime që vlejnë për gjithë teritorin e Maqedonisë njëjtë, dhe nuk preferoj që të ndahet në atë mënyrë që pjesa Maqedonase e mirë ose e keqe, ndërkohë pjesa shqiptare nuk është e mirë ose e keqe. Pa vlerësimi për qeverinë, për punën e qeverisë, unë mendoj se duhet bërë si një trup, si një tërsi. Nëse ka arritur që Zaev dhe partnerët që të koalicionit, zoti Ahmeti dhe tani edhe zoti Gashi dhe zoti Thaçi, që të bëjnë diçka, që Maqedonia të bëhet një shoqëri për të gjithë, unë mendoj se po. Ka ndryshuar ajo frymë që e quajtët grevistë, pra që asocion në një nacionalizëm politik i cili është shfrytzuar pra nga Vëmëro dhe Pomëneja, një ideologji nacionaliste i cila në fakt ka shkaktuar përkeqësim të marrëdhënieve ndërëtnike, ndërkohë që ka sjell benefite për partitë politike qeveritare, ndërkohë që tani nuk e kemi më atë frymë. Ka një relaksim të marrëdhënieve ndërëtnike, ka një fokusim të çështjet që janë përbashkëta dhe si probleme për të gjithë. Çështja e emrit tangon njëjtë si shqiptar, si maqedonas, si tjerë, pasi është blokada për integrimin e vendit në bashkimin evropian dhe në NATO. Pra është një synim strategjik i gjithë qytetarëve të Maqedonisë, pasi të gjithë kemi atë hallin se profesionistët të rritë ikin pikrisht atje ku ne dëshirojmë të integrohemi si shtetë. Andaj nëse dëshirojmë të ndalim këtë proces negativ në shoqërinë tonë, pra të zbrazjes së vendbanimeve tona, ne duhet të sillim pra Evropën këtu. Pra të jemi pjesë e Evropës, me qëllim që ai standard të nivelizohet me standardin tonë të jetesës. Përveç pjesës politike, përmendet edhe standardit. Pra zoti Sherifi tha që në aspektin ekonomik, në aspektin zhvillimor të pjesës perëndimore të Maqedonisë mungojnë investimet, karshi atyre që po ndodhen në Maqedoninë lindore. Tani, zoti Angjushef, po thuaj se gjdo dit apo gjdo dytën dit del me pres konferenca ku i vlerëson edhe banka populore si kuartalet më të sukseshme, kuartali viti 2018 me 235 milion euro investime kapitale, po nuk është që ato investime kapitale
shifen realisht në planin operativ? Nuk kam parë numra atë që përmendi dhe zoti Sherifi se në pjesën Maqedonisë se ka më shumë. Jo, nuk them se s'është e vërtet, për s'kam parë unë personalisht numra që të bëjmë atë diferencën mirë, po mund të jetë edhe ashtu. Pasi gjithçka varet jo vetëm në këtë kohë, pra, edhe në kohën e Gruevskit. Gjithçka është varur edhe nga të themi efektiviteti i vetë personave në pozicione kyçe. Nëse ndonjëri nga ne do të ishim në një pozicion të ministrit për investimet huaja, ose ministrit të ekonomis, ose zëvendëskuj ministrit për ekonomi, e kështu me ratë, nëse do të gjenim dhe një investitor, me siguri do të aqonim ose në Tetov, ose në Korçov, ose një ku do të kishim më afër vendbanimit tonë, ku rrethi jonë do të përfiton të prashtë. Gjithmonë ka qenë ajo tendenca egoiste, jo vetëm në aspektin etnik, por edhe në aspektin rajonal, po edhe politik, që investuesit të qohen në ato pjesë ku do të mund edhe të poentohet në kuptimin e përfitimit të sa më shumë votuesve. Në këtë drejtim, nëse flasim për mungesë të investimeve në maqionim perëndimore, atëherë unë nuk besoj se fajin për këtë duhet t'i dihet as Gruevskit, as Zaerit. Mendoj se fajin duhet t'u adresohet vetë barcëve të institucioneve të partive politike shqiptare që kanë prodefiluar në për ato institucione, pra nga Ministri Ekonomisë, nga Drejtori për Investimet Huaja, Zëvendëskuj Ministra, e kështu me radhë, që nuk kanë arritur që të kryojnë në një lloj strategjie ose të punojnë sa duhet që ai nivel i investimesh që derdhet në maqionin dindore të jetë diku i përafërt me ato që do të ishin në maqionin perëndimore, andaj nëse ka të drejtë zoti Sherifi, mi po unë e shoh si një lloj përgjithësie më tepër e ministrave ose e kuadrëve shqiptar. Edhe nëse analizojmë punën e qeverisë, pra, nëse e shohim tani se si funksionon qeveria, do të kemi shumë dallime. Ka ministri që funksionojnë mirë, që funksionojnë si duhet, kanë rezultate konkrete, mi po ka ministri që nuk kanë asnjë farë rezultati, nuk kanë asnjë dhënë në veçfaqet që të resoreve që i drejtoj. Nuk kanë dhënë asë një statistikë, nuk janë të kapshëm për opinioni, nuk janë transparent, nuk përgjigjen pyetjet e gazetarëve. Pra, ka dhe ndalim. Atë pjesën e gazetarët më së miri e din, pra. Është edhe çështja e efikasitetit, aftësive, po edhe përzgjedhjes së kuadrove. Andaj mendoj se çështja më problematike e partive shqiptare është përzgjedhja e kuadrove. Tash nuk dëshiroj të futem edhe në rikonstruimin aktual, për nëse i shohim CV-t e ministrave, shumë pak janë në vende adekuate. Jo se nuk janë profesionistë, mirë po një, ajë do të apërment tani, ministri i ri kulturës, që është inxhinier, pra është dërguar në Ministrinë e Kulturës, ndërkohë që do të ishte me siguri shumë më efikas, nëse do të ishte ministri i transportit. Natyra e punës që ka bërë deri më tani nuk korrespondon me ato që po qartë, po do shohim premtimet janë aty ku janë, shohim çfarë bëjnë. Zoti Mehmeti, çfarë mendoni ju për atë zhvillim të barabartë ekonomik mes zonave shqiptare dhe Maqedonisë, themi se këtu gjithçka po ndahet. Kemi ndasi politike, ekonomike, sociale. Më thënë që bëjt fjallë për defekte... Kemi shoqëri për të gjitha, po... Kemi shoqëri të ndarë, për fatkeqin tonë, janë edhe programet qeverisë të cilat janë zbatuar në rrugë të mbrapsht, me vetë ndarjen e regioneve ekonomike të Maqedonisë, kemi ne vetë vetiu një proces i cili nuk mundëson investime dhe zhvillim barabart ekonomik për të gjitha teritorin e shtetit. Pastaj, kemi ne ende probleme të pasgjidhurat të cilat i kemi trashëguar nga e kaluarë, sepse dojmos në zhvillimin ekonomik në i rajonin ndikon edhe numri popullsisë, apo? Nuk mund të zgjidhish probleme sociale, ekonomike, dhe bëhen investime të mjaftushme për nevojët e qytetarëve të një rajoni, si në pjesën e Maqedonisë lindore, ku një me një komun ka 2000 banor, ndërsa të bëhen njësoj të përmbushën nevojët sociale, ekonomike, të banorëve të Tetovës, të Pologut ose të Shkupit për shemb. Si do zgjidhet problemi i një komune siç është Çairi në zemrën e shtetit me 18000 banor me 1 kilometër katror? Edhe llogaritet me një hapësirë aq të ngushtë nuk ka asnjë teori ekonomike që mund të krijojë një perspektivë, një zhvillim.
ku, s'ka hapësirë për ndërtim fabrikave, nuk ka asnjë mundësi për infrastrukturë, nuk ka, domethënë, koncepti I shtetit për zhvillimin ekonomik. Prandaj edhe kjo reflektohet edhe në mbi bazën nacionale ne e ndjejmë në Maqedoninë Perëndimore. Po ne di pse e ndjejmë? Për arsye se qytetarët nuk e dinë që gjysma e popullsisë së Maqedonisë jeton në rajonin e Pologut edhe në qytetin e Shkupit. 1 milion banor, domethënë jetojnë në 10% në 5% të territorit përgjithshëm të këtij shteti. Dhe nuk ka teori ekonomike, nuk ka ekspert ekonomik që mund ta rregulloj këtë çështje me një plan, me një program ekonomik me zhvillim. E dyta, qeverit tona janë qeverit korruptuara, spaku deri sot, dhe ajo vazhdojnë ato recidive të se kaluarës, fillojnë të bartin për fatkecin tona dhe bartës e sotëm të pushtetit, ne njohim njerëzit, sepse pasaj duju përmendje dhe raste konkrete, se u njohim I drejt për drejt. Me thë njeriu duke dashur të bëj mirë për interesin e zhvillimit ekonomik, e zotin këtë zvendës kreminisi për qështjet ekonomik që përmendit. Me thënë, a I mundohet me gjdo kusht të aktivizoj një kombinat jugoromin. Pa dit njeriu se me këthimin në vendet e punës, ose me reaktivizimin ati kombinati, a nuk I bënd mirë as shtetit, as qytetarëve, as zhvillimit ekonomik. Sepse, nga ana tjetër, deklaron para qytetarëve se ai kombinat, nëse qenë ka I domosdoshëm për të rihap, nëse qenë paska qenë profitabil dhe në interes shtetit, atëherë, vat, pse menaxhmenti ati kombinati kërkon 10 milion euro kredi nga qeveria? Dhe këtu është një lajthitje para opinionit edhe para qytetarëve të këtij vendit, edhe për faktorin ndërkombëtar, se edhe neve edhe na përcjellin për të zhvillimet politike ekonomike edhe nga jashtë. Do të thotë, po nuk patëm ne një kontroll të jashtëm, të gjitha këto gabime do të reflektohen në të ardhmen me gabime edhe më të mëdha. Do të thënë, duke dashur ne të bëjmë një zgjidhje të një problemi të vogël, ne krijojmë probleme edhe më të mëdha. Cili është efekti këtu? Ministri duke dashur ta bëjë një zgjidhje të 700 punësuarve, për shembull harron se qeveria, partia e tij, kur ka qenë pushtet, ka bë, do me thonë, shqitjen e kapitalit shoqëror, privatizimin, nga vitin 93 dhe 2003, me miliarda dolar, nuk din ku kanë përfunduar, do me thonë, gjitha e kapital është shkatruar. Unë flasë për Tetovën, Tetova ka pas 25 fabrika, ka pas parafërsisht mbi 30.000 punësuar, sot nuk kanë gjithë shtetin aq të punësuar. Do me thonë, nga një qytet, tash me industri të lehtë, po megjithatë qytet industrial, sot ti ke një qytet, një paralagje qyteti të parënsishme, ku fatkesisht ne themi kemi pushtet qendror dhe lokal, nuk e ke as lokal as qendror, për arsye se fëmijët rrezikojnë mëngjes prej qenve shëtitës, për tufëve qenve, dhe këtu bëhet fjalë më për gjëra shumë banale, për gjëra që s'kan, nuk të lejojnë ti të bësh plane, koncepte, zhvillimit politik, ekonomik, dhe në atë ambient, pasigurt, këtu duhet dalë. Investitori huaj vjen, shikon dhe nuk investon. Nuk vjen investitori huaj ta derdh kapitalin e vet me një shtet siç është Maqedonia, me një qeveri aq të korruptuar, se ne e njohim shumë pak vetveten. Ne ende nuk kemi ndërmarrë masa për jo për eliminimin e krimit, por as për dënimin e krimit. Bili nuk kemi njohje elementare se çfarë krimi është janë bërë. Ne ende flasim, domethënë, këvet qytetarët, me fatkesisht e them se ai numri I qytetarëve që ishin para ca ditëve këtu në proteste për krahas të vëmëros, ato janë qytetarë të shtetit dhe ato kontribuojnë këtë shtet dhe janë, domethënë, fuqia punëtore, janë fuqia intelektuale, janë jo krahu vetëm politik, por krahu edhe ekonomik, edhe krahu, si të thonë, frima e këtij shteti. Me këto njerëz frimon këtij shteti. Domethënë, ato njerëz aq mbrapsht të mendojnë. Nëse tani do të përqendrohemi te protestat e vëmëros, nëse shikohen nga një këndvështrim tjetër, gjitha jo mas që ishte atë natë aty, ato përkrahën, them, frymën e gruevizmit, përkrahën idet, ideologjin që e kam bjellur Gruevski ndër vite, kurse me një, në bas të anketave, me një përqindje që ka Kristian Mickovski prej 2.8% dhe një mas, nëse po e zamë është 20% e populatës Macedonase, atëre kjo po I bje se vëmëroja, është parti pa kokë. Vëmëroja kur nuk ka qenë parti me kokë. Parti e vëmëron e kënu dhe që fuqit e jashtë, qendrat e jashtë. Mirë, tani asformalisht nuk ka kokë. Asformalisht. 20.2% është 20% nga gjitha jo që di që kam lexuar. Bëhet fjalë, bëhet. Vetë inteligjenca Maqedone që I ka takuar atij formacioni politik, tani është me një farforme duke u distancuar nga ajo politikë.
Dhe nga ajo që sheh nga kreu aktual, do të thënë që është në shërbim të udhëheqësisë më hershme të po asaj partie, kjo jo që i bën dëm ne shqiptarëve, kjo i bën dëm vetë popullit Maqedonës, sepse me këtë ideologji që zhvillon VMR-ja aktuale, edhe nëse nuk reformohet, ajo parti do t'i bëjsh edhe më të dëm vetë popullit Maqedonës. Talon, këto, unë besoj se kjo do të amortizohet për një kohë shumë shkurt, sepse kemi jemi dëshmitar në zgjedhjet e fundit vendore, atë kujtohet, një ditë përpara të gjithë qytetarët parafërsisht Shkupit, them shumë mënirë shumë parafër, ishin gomëror, ditën e nesër me të gjithë votuan për LSD-mën, dhe kjo është shumë relative në Maqedoni veçanërisht. Këtë e kam parasysh e një mirë mentalitetin e këtij populli, po unë kam shpresë dhe qytetarët duhet ta dinë. Sepse tani nuk bëhet fjalë më nga dëshira e jonë. Ne a duam të ndryshojmë gjendjen e këtij populli, a duam të ndryshojmë rrethonat në këtë shtet, të ndryshojmë këtë shtet apo jo. Tani me seriozitetin më të madh fuqi të mëdhaja janë të interesuara që ta ndryshojnë rrënjësisht Maqedoninë. Dhe këtë e them me përgjithësi, duke i njohur të gjitha rrethonat e brendshme dhe të jashtme. Dhe kjo nuk bëhet fjalë vetëm për Greqinë. Edhe zoti Tsipras nuk i një faktor politik as partia e tij dhe erdhi në pushtet. Kështu erdhi zoti Gurevski, kur LSD-MA nuk i ka fituar në këtë zoti Zaev. Zoti Zaev nuk i ka fituar zgjedhjet, siç i fitojnë zgjedhjet e fundit vendore. Do thënë ka një fuqi tjetër e cila i shtin këto procese përpara dhe duhet të jeni optimist ju, duhet të jeni optimist ne dhe duhet të jemi sepse jemi në një kontroll shumë të ashpër të faktorit ndërkombëtar, i cili jo vetëm i ndihmon, i nxit, i përkra këto procese, po do të thotë nuk na përkra vetëm politikisht, por do t'i përkra edhe në planin ekonomik. Bashkimi Evropian, t'jeni sigurt se për Ballkanin perëndimor, tani shi që afirmon të gjitha këto shtete prapambetur nga ish sistemi socialist, më ka plane globale, edhe për zhvillim ekonomik, edhe për zhvillim social, por te ne Maqedonia është më specifike, sepse problemet e brendshme ndërnacionale nuk na japin ne shumë hapësirë për sepse ne ende kemi, ende besoni edhe me zgjidhjen e problemit për kontestin e emrit, edhe me zgjidhjen e problemit me Greqinë, edhe nëse zgjidhet edhe problemi me Kishën, ortodok. Të gjitha ata zonë, më një kështu, kushtimisht themi, problemet që ka nacionale me faktorin Maqedonas kështet, sërish ne duhet të fillojmë nga fillimit, nisim nga fillimit për krijimin e një koncepti të ri të këtij shteti. Nuk e dinë, ende qytetarët nuk janë vetëdijshëm sepse për ditë janë të indoktrinuar me të dhëna, me koncepte të mbrapshta të cilat nuk e çojnë para. Dhe ne faktikisht nuk i bëjmë dëm vetëm shqiptarëve në Maqedoni, ne u bëjmë edhe qytetarëve të tjerë u bëjmë dëm. Sepse, do të thënë jemi shumë mbrapa në këtë fazë. Porosia është e qartë. Zoti Sherifi, VMR-ja kërkoi zgjedhjet parakohshme. Po. VMR-ja mbajti edhe bashkë me ato presidenciale. Po, edhe kongres partiak mbajti. Shumë kush un pak më ndryshe e shoh konceptin që e tha i nderuari. A duam apo s'duam të ndryshojmë apo do vazhdojmë çdo herë vetëm me zgjedhje? A janë zgjedhje për gjithë? Nuk janë zgjedhje, po e drejt legjitime e opozitës është kërkoi çeveri teknike. Un personalisht e kam përcjellë tubimin në përmjet mjeteve të informimi drejt për zdrejt. Unë nuk e kam prit atë masë që do t'i bashkot tubimi ishte masif. Unë nuk e di sa përqind ka Zoti Mickovski, lideri i VMR-së. Mirë po, ata që e kam prit shumica, një piesë bukur e madhe, ndo një plasaritje të madhe të VMR-së, unë nga tubimi që e mbati Zoti Mickovski, mendoj që ajtë për posë që në kongres u legjitimu, edhe njerë u legjitimu para elektoratit vetë. Sot, edhe mediat e huaja e kanë dhënë retrospektiv faktikisht tubimit të VMR-së. Nuk është struktur, mendoj për veti kështu personalisht, nuk është struktur që është për të nënshmu. Por shkak se pak më herët mos të kthemi në retrospektiv, realisht partia e Zotit Gruevski faktikisht tash që e trashëgoi Zoti Mickovski, por elektoratin e vet në kontinuitet ka qenë pranë tij. Ndash me investime, në reciprocitet mi shiku gjërat, në krahasim, tash është në opozit faktikisht. Mirë po, ajo gradualisht po rimëkambë, shumë kush e ka prit plasaritje në brenda për mbrenda të VMR-s, mund të ketë ndonjë grupacion i vogël, po tentativa si kur që ishin para 3-4 muajve për plasaritje të fuqishme, kjo nuk ndodhi. Mendoj që në tubimin e para 4-5 ditve që umbajt, është e drejt eksplicite që opozita të kërkon zgjedhjet parakoshme,
qeveri teknike, sot duke I përcjellë dhe informacionet të tjera, edhe disa analistë, nuk du të përmendi emna, që e kam bështet atë shumë fuqishëm Zotin Zev, gjatë protestave të revolucionit, që ishin, në mënyrë pak ma skeptike i shohin gjërat në levizje të gjithë mbashme të lësë dhe mas, apo të kësaj qeverie, duke aludu edhe ata se në bas të tubimit që umbajt, faktikisht, disa analist e potencion, faktikisht edhe gazetarë që ishin, ka gjasa që Macedonia në mënyrë kështu hipotetike, pe thamë, që në tetor të futet edhe një kriz tjetër politike, duke kërku qeveri teknike, apo qeveri të zgjeruar, 6 muj apo dërin 8 muj, përshkak se edhe sa I përket këshillit shtetëror zgjedhor, këshillit qëndror zgjedhor, komisionit shtetëror zgjedhor, të bëhet një farë lloj komisioni qëndror zgjedhor për një afat sa më shkurt, 6 muj dërin 8 muj, nëse nuk gaboj. Po, për këtë shumë mirë e konceptova faktikisht, 6 muj dërin 8 muj. Do thot që këtu janë sinjalet që diçka mund të levize në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Bashme ato presidencial. Që përmendët se opinionistët që kanë qenë për krahas të Zajvit sot po... Po nuk deshtë të potencoj e Po kritikojnë, po ajo është një arritur që mund të merët frymëlirshëm, mund të kritikohet që s'ka ndodhë në kohën e qeverisë Gruevski. Po. Është një arritur. Pikrisht kjo. Ndoshta është një mënyrë kritik konstruktive për të defokusuar nga rruga e gabuar, për të fokusuar nga rruga e drejtë. Sido që tjetë, atere, sa janë gjasat reale, si shtot zotë Sherifi, zotë Luma, që Macedonia të ketë zgjedhje, ndërko që qeveria aktuale është kunder zgjedhjeve, sepse prioritet mbi prioritetet, qoftë për LSDM si parti politike në pushtet, apo BDI-n, janë integrimet euroatlantike, antarësimin e NATO, ndryshimi I kontekstit, ndryshimi e emrit dhe marja e datës për fillimin e bisedimeve në bashkimin evropian. Kështu, vëmëron dhe të gjithë ata që janë rreth të strukturuar rreth vëmëros, kuptohet se kanë vetëm një qëllim për të shpëtuar nga ajo që e pret këtë strukturë, që ende është lëvoshk e vëmëros, po proceset në aspektin e zgjidhjes juridike të kontesteve, me gjitha ta janë procedurale. Ata nuk bëhen për mes, si thonin aty një, gjyqeve ushtarake të menjëhershme. Tu ka procedur, duhet të respekton elementet demokratike të vetë institucionit juridik, gjyqeve, prokurorisë, e kështu në radhë, të shifen, verifikohen, provat, dëshmohen edhe njëre, kështu me radhë. Por, sido që tjetë, një pjesë bukur e madhe, që u dheqenin vëmëron, deri më tani, ata kuptohet se nëzisin liderin aktual, dhe bëjnë një veprim të këtil, për të shpëtuar nga ajo që gjithsesi do tjetë proces dhe pjesë e këtyne dhanjeve të logarive para institucioneve juridike dhe gjyqësore. E njëta gjo ndodhe edhe në Shqipëri, opozita nuk ka fare dalim nga veprimi vëmëros, e bënë të njëtën gjo vetëm e vetëm për t'ju shmangë një ndëshkimi që ata janë të vetëdijshëm se duhet t'japin logari për veprimet e tyre, sepse argumentet, provat, dëshmit janë të pamohoshme. Kjo është një. Sa ju përket asaj, a duhet, ne nuk duhet të themi kërkon vëmëroja zgjedhjet. Opozita edhe në mbas 5 mujve edhe në mbas 100 vjetve ka të drejtën legjitimet kërkoje zgjedhjet parakoshme, qeveri teknike, largim të premierit të themi konkretisht të Macedonisë, qeverisë Macedonisë, e kështu me radhë, por a ka argumente për të kërku një gjatë të tjilë. Percepcioni ynë, se diçka në Macedoni, me gjitha ta nuk shkon shpejt, dhe ende shohim vëmëron në skenë politike të bëje malverzimet të ndryshme politike, është edhe një refleksion cilët ju e thatë, të demokratizimit të vetë institucioneve informative në rëndë parë, ku japin hapsirë bukur të madhe që cilin dere 15 as disa vjetë nuk e ka pas opozita e gjerë tanishme në Macedoni, tashi e ka, është një element që kemi asë I percepcioni se, ja,
sepse ne u mësuam që opozita mos të ndëgjohet. Dhe në lajmet prej fillimit deri në mbarim edhe s'di sa herë në ditë të ndëgjojmë çfarë ka bërë Gruevski, çfarë investimet bëhen, çfarë shiriti ka prerë këtu me radhë, e këtu me radhë. Pra ky ka qenë situata faktike e asaj periudhe. Kjo është një. E dyta, dallojnë partit për ka funksionimi brenda partijak. Ka parti që kanë diktat brenda, që kanë një, si të them, një kontrol jashtëzakonisht madh të centralizuar, skajshmërisht, dhe strukturat brenda asaj partije s'kan guxim thonë se filani, fisteku e kështu me radhë. Në dallim nga ajo që tha Isaku, zoti Isaku, për shembull, e kam përcjell debatin, dialog, si quhesh ai, duelin mes Zaevit dhe Mickovskit, dhe tashi sot ke dëshmi se ai krye këput paska mashtru me deklaratat e veta, jo s'ka marrë pare, ka qenë volanter, diçka, dalin se 1 milion 1200 euro ka marrë honorar. 1200 euro ka marrë honorar, cilin e ka mohuaj. Faktikisht nuk ka qenë sinqer. Kurse në anën tjetër, në institucionin LSDM, ke struktura intelektuale, që janë me gjitha ta për demokratizuar dhe ata... A duhet të mbarti dikush përgjithsi për gjithë të bëra dhe rëptarja? Ka kapacitet kjo qeveri që në këtë drejtim të punoj, sepse nuk është vetëm të akuzohet. Qeveria e kaluar ka bërë këtë, ka bërë në vazhdimisht merë me këtë. E vërtet është, se qeveria tash duhet të rikthehet ardhmërisë. Ajo kaluara tash mbeten me ato elemente të faktografisë që kanë të bëjnë institucionet e jurisprudencës, mbetet institucioneve profesionale, atje mos përzihet politika, ta nxjerrin punën e tyre, edhe prokurorit, edhe gjyqjet, edhe prokuroria speciale, deri në skaj. Ajo është një gjë. Ajo e dyta duhet të kthehet ardhmërisë. Dgjeje forma si të ecë Maqedonia përpara. Një element që në këtë fazë e blokon veprimin politik apo na rikthen vëmendjen politike të gjithë qytetarëve të Maqedonisë është debati në lidhje me bisedat që zhvillohen për emrin. Tashi kjo është top temë që dominon pothuajse 99% në të gjitha strukturat, nga institucionet më të larta deri te buqit që do shta edhe fare nuk duhet miren me këtë, me metodologjin, jo me esencën e problematikës, por me metodologjin në asë një mënyrë. Pra, në këtë fërë, gjithë se si do të ketë mundësi, da të mbaroj mendimin, do më thanë, na, si qytetar, nuk duhet të jemi në gjumë, nuk duhet të ndrojmë, nuk duhet të presim brenda natës kush e di çka të ndodhë, duhet jemi shumë të kujdesshëm në atë që kërkojmë nga institucionet qeveritare apo shtetnore në Maqedoni për të ecë proceset ka embara, atje ku synimi ynë i përgjithshëm, por edhe i të gjithë fqive tanë, shteteve për rreth Maqedonisë, janë antarësimi në NATO dhe në Unionin Europian, sepse pikërisht vetëm në këtë drejtim, në këtë trajektore, Maqedonia mund t'i eliminojë gjitha mangësitë gjertanishme, t'i kompenzojë gjitha humbjet 15 apo 20 vjeçare me të cilat është ballafaqur Maqedonia, dhe të rikthejë autoritetin e vetë në skenën politike botnore. Gjelal, zgjedhjet parakohshme kërkon, është e drejtë, u tha, legjitime e çdo subjekti politik për të kërkuar, por tani, edhe nëse Zaev shpall zgjedhje, po e zonë, si teori konspirative, nëse shpall zgjedhje, atëherë, sa janë të gatshme, sidomos partit tona shqiptare, opozita jonë shqiptare, ku është, sa është të gatshme edhe pse vazhdimisht po trumbeton, se edhe nesër po të mbajnë zgjedhjet, ato janë të gatshme të dalin në zgjedhje. Në fakt, a kemi opozit të konsoliduar e cila fillimisht mund të jetë korektori punës qeveris, opozit e cila mund të delë dhe të garon në zgjedhjet parakoshme? Po mendoj se opozita tani për tani nuk është të konsoliduar as te kampi politik Maqedonas, as te shqiptar.
Pra argumentet nuk qëndrojnë për zgjedhje, për të mbajtjen e zgjedhjeve, edhe nëse Zaev shpall zgjedhje. Nëse shpall zgjedhje, anketat e fundit janë flasin që Zaev ka një përsi mjaftueshme kundër Komarov të përmendjes që fitoi zgjedhjet. Njëjtë është edhe me Bashkimin Demokratik për Ndërgjegjen. Andaj është një periudhë ku opozita është pa konsoliduar. Si të kampi Macedonës, po ashtu dhe të ajë Shqipëra. Ajë që Vëmëroja kërkon zjedhje para kohshme, mendoj se i ka kërkuar që mos t'i marë. Si që kërkon të VSRM-ja nga viti 2011 ose në 2008, kërkon të zjedhje para kohshme dhe pse e dinte se nuk do të fitoj. Nuk ka kapacitet Vëmëroja që tani të futet në proces zgjedhor. Për shkak se kemi një situatë ku Zoti Mickovski, si kryetar, ka nën kontrol, ose të themi, ka një ekip të ti që përbën kryesin ekzekutive, pra qëndrohet partis, mirë po nuk ka kontrol në bëjatë që quajtë kuvent të Vëmëroja dhe Pëmënes, a i cili zgjith organet ekzekutive, kryesin dhe kryetarin, edhe sekretarin e partis. Pra, ajo që a i dëshiron të bëja shtashtë, të legjitimohet pikës pare si kryetar dhe dal nga dal të shtri autoritetin e ti dhe kontrolin e ti mbi strukturat partijake dhe mbi delegatët që përbëjnë kuvendin. Pra, kjo i bie që në gjdo rast, Vëmëro dhe Pëmëne mund të shkarkoj të gjithë kryesin dhe kryetarin, nëse aj do të vepron të ndryshe nga jo që është ideologi ose është përcaktimi ati kuvendi. Dhe dhjetë se kuvendi nga kush është i kontroluar dhe kush kishtë kontrolin nga ti gjatë 10 vite, pra është Gruevski, a i cili kontrolon këtë organ. Dhe faktikisht kemi një kryetari cili vepron në bastë të, nëse të qërzohet këj relacion, pra në bastë të përcaktimeve dhe në bastë të levizjeve të ishë kryetarit të Vëmëro dhe Pëmënes. Në situatë këtil është shumë e rëndë që Mickovski të futet në zgjedhje, pasi nëse do t'i humbë të zgjedhjet, ai do të përfundon të edhe karjerën politike. Në blokun politikë shqiptar ne kishim një kolovicë, nuk di opinionish, ende nuk e ka qartë se suetave të liderëve politik, kush është në qeveri, kush është në opozitë, kush është më patriote, kush është më trajtar. Pra, nuk ka një profilizim të partive politike ose të politikës shqiptare në dy bloqe, të themi një qeveritar, një opozitar, ose një i majt, një i gjatë. Të ne kemi një qeverit majt, dhe logikisht dhe të kemi një opozit të gjatë të shqiptare. Tani, kur përfunduan ato negociatet e stërzgjatura për ato se kush dhe të futet në qeveri e kush dhe të ngjerë në opozit, ende kemi një opozit e cila nuk ka kryuar, shqiptare kam qëra, nuk ka kryuar identitet. Saj? Pra, kishim një qeveri që ishtë një parti që ishte pjesë e qeveris, pra Alianca për Shqiptar, një pjesë e saj mbetin qeveri, një pjesë më e madhe shkojnë opozit në tërko. Kemi një parti e cila unda në dysh, një pjesë është në qeveri, një pjesë është në opozit. Pra, kemi një huti totalet të ajo që quhet opinion opozitar, shqiptar, si shumicë parlamentare. Besa akoma po funksionon si grup parlamentar prej 5 deputetësh. Çfarë thot teoria politike në këtë drejtim? Ato duhet t'i pastrojnë? Në fakt ato... Edhe nëse në komisionin shtetëror të zgjedhjeve, atëherë cila do jetë opozita e cila do e përfaqëson antari opozitar që do përfaqësohet, sepse të dy partitë opozitare realisht kanë nga dy deputet. Apo? Në fakt, partia si parti subjekt... Si do të funksionojnë? Si do zgjidhet kjo? Gjykata vendosit që krahu i Bilal Kasamit është ai që ka legalitet në bjatë partia. Nërko që tre deputetet në fakt tani mund të themi se janë faktikisht janë të pavarë në këtë rast. Dhe ajo që duhet bërë kjo parti është të zhytarizoj ndarjen me ato që të njoftoj kryetarin e parlamentit, nëse do të jenë pavarë, nëse do të jenë dy deputet që në fakt nuk janë grupë parlamentarë ma, nëse do të ketë një ndonjë rigrupim tjetër të atyre tre deputetve në base me dy deputetet e PTSH-s, mund të dhaj kombinim tjetë në lojë, që të formojnë një grupë tjetër parlamentar dhe kështu të jenë në atë
kryesin të themi të parlamentit me nën kryetare kështu me radhë. Pa gjithçka duhet qartësuar në periudhën që vjen. Andaj kishim fjalën të zgjedhjet. Janë shumë në disfavor të opozitës në përgjithësi në Maqedoni që tani të ketë zgjedhje. Dhe nëse do të kishe zgjedhje, në ato zgjedhje do të përfitoni më shumë LSTM-ja dhe partitë të tjera që përbëjnë qeveri, pra BDI-ja, po edhe BES-a e Shkupit dhe PDSH-ja, se sa opozita. Pasi nga opozita kërkohet një aktivizëm, kërkohet një ide politike dhe kërkohet një mobilizim shumë më i madh, gjë që nuk vërehet se është në publik. Ajo që kishte protestues, ishte fakt që ishte një numër masiv i ative që morëm pjesë të protestën e vëmëros. Me gjitha të, nëse merem parasysh anketat, sërisht është e pamjaftueshme që ajo parti dhe ajo blok të fitojnë. Por në bas të anketave me protestuesit, u pa që ato kanë dalë që të protestojnë dhe qëllimi i tyre vetëm ka qenë që mos të ndryshohet emri i Maqedonisë. Ndërsa a i besojnë Kristijan Mickovski, si lider i VMRO, DPMNE-s, ishte shumë pak të interesuar shumë pak për atë pjesë. Në fakt, ato janë të lidhur më tepër me partinë, se sa me figurën e Mickovskit, që është një figurë e re. Më shumë janë të lidhur me, të themi, me kuvendin, si organ që zgjedh ekzekutivin e partisë, se sa të zëmë me ndonjë antarë kryesisë, ose me ndonjë nënkryetarë partisë, ose sekretarë përgjithshëm. Pra, kemi atë të diskrepancë me diskryesis dhe partis, dhe në fakt kjo qarje do të egzistoj përderi sa nuk zgjidhet çështja e instalimit të një leadershipit vërtet nga ana e Mickovskit. Pa një kontrol të këtyre strukturave partijake poshtë, jo vetëm kryesis, Mickovski nuk do të arritë që të ketë në një rating më të lartë, pra do të jetë vetëm një figur që do të menaxhojë partinë, ndërkohë që anketat e nxjerrin presidentin aktual Ivanov nga ai blok si më i popularizuar, dhe nuk përjashtohet mundësia që mbas e pas zgjedhjeve presidenciale, nëse VMRO do PMNE nuk arrin ato rezultate në udhëqen e Mickovskit, që të kemi sërish një rikompozim të kryesisë ose një kryetar të ri të kësaj partie. Zoti Mehmeti, çfarë mendoni ju në këtë planin rrafshin e brendshëm vizavi partive opozitare shqiptare në rast të... Ashtu, nuk duhet të hinë problematikat e partive të falës tjetër, për është se bindja ime është që kësaj radhe, ajo përshqipja që është krijuar para qytetarve se ka mbështetje, VMRO-ja aktuale, nuk është reale, për arsye se ata në tubimin e fundit i kanë keq përdor çështjen e emrit të shtetit. Qytetarët e Maqedonisë në pjesë të madhe ende janë të ndjeshëm për çështjen e emrit, të identitetit, të gjuhës. Dhe nuk ka qenë mbështetje e pasaj partije. Do të thonë këtu janë dy gjëra të ndryshme. Kur të organizoj meeting partijak, ajo partija të ta shumë se sa do të kjetë mbështetje, plus asaj që të qështje e jonë procesi votimit, apo? Sepse ajo veç u të reguar. Ta një dalim të partijë tonë. Sa kanë bazë reale partijë tona edhe ato, sepse thonë që janë të gatshme për përsjedhjesë? Ne shqiptarën në Maqedoni vazhdimisht në përcilin shumë mangësi, shumë dupsi në organizimin politik. Dhe unë them tani, ne kemi shumë parti, në fakt kemi pas dheri tani mbi 21, afer 23 parti politike të regjistrua dhe tani kanë betë 5 ose 6. Po, si kur ta din qytetarët se qëfar parti ishë, kush e organizon, kush i mban ato parti, kush i financon dhe kush i ufheq, pjesa dërmus atin e partive nuk duhet lugaritën si janë parti politike, me konceptin modern partive politike. Ate janë grupacione, individesh të cilët janë në shërbim të mafias politike, për realizimin e qëllimeve grupore të individeve, se të saktuar. Unë e themi përgjësi, mund të themi dhe publikisht sa herë, më thirni me një debat dhe u a themi, po në prezencën atyre. Me thënë, nuk kemi ne organizim të mirëfillë politikë, sepse këto parti nuk flasë unë për pozitë dhe opozitë, qarë pozitë, kemi ne kur gje ishte me vëmërojnë, sot edhe ku i pengonë, me thënë, nuk ka një strukturë shëndosh politika, ajo nuk ka kredibilitet, nuk është subjekt politika ajo i cili është i përshtatë shumë dje edhe për VMRO, sot është edhe për LSDM-on. Në më thënë, ajo shqitet për numra. Numra dje, numra sot. Dhe dhe më thënë, s'ka koncept politik.
e lëmë këtë. Në politikë numrat janë shumë të rëndësishme. Po prandaj, po prandaj. Ashtu e kemi konceptin e funksionimit. Kalojmë në pjesën tjetër. Përderisa partia opozitare, të opozitës ose të opozitës, dhe ato vetë u ulën në një tryezë përbashkët dhe nënshkruajnë një marrëveshje apo një deklaratë përbashkët, se në të ardhmen do të bashkëpunojnë për çështje më të rëndësishme. Që në të ngojnë në shqiptarë me gjenë, dhe këta nuk janë të gatshëm të bëjnë. Atëherë ne këtu nuk kemi më çfarë bisedojmë, asë për pozitë, asë për opozitë, po bëhet fjallë për grupacione politike që në tarë në shpresojt brezat e ri, do të mësojnë nga përvoja deri tashme, se ne shqiptarët jemi vërtet, jemi një pozitë, ja zakonisht të palakmueshme, sidomos, ja tani çështja e emrit, ndryshimi kolosal, as kush nuk e bëri të madhe për shembull çështjen e marrëveshjes me Bullgarinë, a ishte në dom të këtij shteti, nuk ishte në dom. A në tangon e shqiptarëve e marrëveshja nuk në tangon. Për çështje në emrit të kishës, sot bëhet fjalë për ndryshimin, bëhen kërkesë për ndryshimin. Vendi shqiptarë ortodoks kemi pjesë dërmuese, kemi 100.000 shqiptarë ortodoks. Ato kisha para se të jenë Maqedona se kanë qenë kisha shqiptare. Kisha ortodokse ka qenë përpara shqiptare, pastaj është bërë ortodokse. Ende qytetarët tonë mendojnë se ne jemi muslimanë, jemi përkasim një besimi tjetër fetar dhe nuk në tagojnë. Institucionet, po aje është institucion, aje nesër dhe qeveris me prona, qeveris me kishat, me trashëgimin kulturore, bërë fjalë për vlerët e jashtëzakonshme që i tangojnë identitetit kombëtar të shqiptarëve. Dhe ne e marim që ato, aty për aty, dhe në këtë pikë pamje, për të llogaritën, për të llogaritën çështjen që përmendet investimeve në rajonet ku banojnë me shumicë shqiptarë dhe disa çështje tjera edhe më të ndihshme për cilat nuk mund të bisedojmë çështje sigurie, çështje të proceseve të montuara politike, çështje diplomacisë, atëherë unë nuk shoh se këtu kemi ne shqiptarët fatkeqësisht subjekte serioze politike. Ne duhet të ulemi të mendojmë në radhë parë kjo është përgjegjësi e inteligjencës shqiptare në Maqedoni. Ulemi të mendojmë ku jemi nisë, ku jemi dhe ku duhet të arrijmë. Me këtë qasje që kemi ne ndaj probleme politike, do me thënë nuk do të arrim askum. Paramendoti është vendosë nga partijë tonë për mes medjeve të paguara një perde. Mes asaj që i thonë interes, realizim i intereseve të përdiqme qytetarëve, përdiqme ne piskatim se fëmi tonë potenciali më i shkolluar i shqiptarëve ikin perëndim, ikin edhe Maqedonat. Po neve në tangon problemi ju, apo janë zbrastë, janë boshatis, katunet, qytetet, janë apaksuar në mëni drastike në numëri shkollave, nëse do të mbyllen shkolla, do kemi problem me përjashtimin e arsimtarëve nga punë. Në Kërcove dhe në Kërcov ka vite si fëmi mbajmen që fshatra të tëra janë të boshatisura me vite, maherët, nuk është kjo që është fenomen tani. Të shqiptarët ky fenomen ka qenë gurbeti. Ka qenë po tani në kohën e fundit. Për çfarë subjekte politike? Për çfarë politike reale mund të flasim kur një institucion shtetëror del edhe para mediumit deklaron se Maqedonia ende nga enti statistikor, enti shtetëror i statistikave ende ka 2 milionë ca banor. Ku i ka kur banka botërore thot 520.000 banor janë larguar në mënyrë zyrtare nga ky shtet? Atë për nga metën mbetën 2 milion ende. Dhe me thënë, ne ende jetëm me fantazira, si që jetëm edhe për politik me fantazira. E shumë debatin e ashtë për që zhvillohet për qështje në emri. Jo shqiptarët marën pjesë, jo nuk marën pjesë, jo ka komunikata, më remen kishte para dalditishe një komunikat, nuk ja përmendi emri, institucion, që vendosë logon e ushtri shlirimtare të Kosovë të shlirimtare. Do me thënë, ne mërë të atine viktimeve të luftës, të atine idealistëve për liri dhe barazit shqiptare, dhe shetë teori të paqenë, teori ajtë dopta që fëmija i shkollës filore nuk i tratua në atë mënirë. Do me thënë, nuk jemi ne kërku në rrjedha në këto punë. Bëjtë fjallë për ndryshimin e emrit shtetit o njerës. Nuk është ki shtetë është i shqiptarë. Dhe ne pse kemi drojë të themi, ki shtetë është edhe i shqiptarëve, edhe i Maqedonë. Në kur s'kemi thënë që është vetëm i shqiptarëve. Ki shtetë është i shqiptarëve, është i Maqedonazve, është i Turqve, është i Romve, dhe të gjithë në mënyrë të barabar duhet të mbajnë përgjithësi, të mbajnë përgjithësi dhe për emrin e shtetit. Nëse pala Maqedonëse nuk ka argumentet mjaftueshme që ta mbrojë çështjen e emrit me palën greke, janë shqiptarët ata që duhet të jenë faktor të rëndësishëm. Formalisht jemi, se ka zëra që ne shqiptarët nuk përfaqësohemi, jemi të përfaqësuar. Sepse ministri i punëve të jashtme, mendoj kryetari i komisionit, qeveritar, është apo
Zëvendës kryeministri është kryetari i Komisionit për Politikë Jashtme i Parlamentit, do të thënë dy institucione për politikë të jashtme më të rëndësishme u thiqen nga shqiptarët. Dhe ne këtë adukt, këtë argument e humbi para faktorit ndërkombëtar. Do të thënë ne institucionalisht, formalisht jemi të pranishëm para çështës po kush na tre, kush na merr seriozisht propozimet tona, mendimet tona dhe sa jemi serioz ne për trajtimin e kësaj çështje. Do të thënë këtu politikisht ne nuk jemi askund. Formalisht jemi, po realisht nuk jemi. Jeni optimist se do zgjidhet kontesti me emrin me palën greke dhe do realizohet biseda Zaev Cipras deri të premten për të nënshkruar marrëveshjen në Unë nuk mund të flas për orë të sakta, po jam i sigurt sepse ka pasur një draft të nënshkruar që premten sepse sipas informacioneve duhet të pak të ndëri më 9 qërëshorë kjo pun të përfundoj. Ashtu kërkon në bashkësia evropiane. Ashtu pra. Pajtojnë me ju, plëtsisht, jo, këto e në qështje të cilë prej kur është kryuar, si kontest nuk është kryuar e rastisht. Se një kosisht keti, nuk du më të retëm problemi historikin, Greqia, Bulgaria dhe Serbia ishin ato që teritorin geografik të quajtur Macedoni e ndani 1913. Dhe, për momentin, do të thënë, jo, e kam fjalën, adutin e politik dhe juridik e ka humbë si kontest Greqia, mirë, po faktore jashtëm, para si të tjera, do të thënë, insiston që ndryshon, dhe unë, ti them shkurt, brenda pas përfundimit të në protestave të paralimura në Greqi, nëse nuk do të ketë implikime shumë të mëdhaja, do bëhet publik, sa e vesh drafti është i pranuar nga të dipalet, se nuk kemi rrugë tjetër, do me thënë, të gjithë qytetarët e Maqedonisë, tani edhe funksionarët u theqit e qeverisë aktuale, edhe opozita bileshe vendishme, edhe faktori brendshëm edhe jashëm se Maqedonia pa integrim në bashkimin e Europian, edhe atë në grupin e shteteve të Balkanit përëndimor, si projekti veçant i bashkimit e Europian, pa inkuadrimin e NATO, rizikohet egzistenca e këti shteti dhe për këta janë të gjithë të vendishëm, dhe unë besoj që nuk do ketë reflektime negative as të qytetarët e Maqedonisë, do ketë pak përpëllitje nga pala greke, po ki kontest jam i bindur se pas organizimit protestave në Greqi, përfundimit protestave, qetësimit një ditë eventualisht asaj situatë. Ne sërcojmë që do ndodhi në Greqi. Zoti Shërifi, ju e jeni optimist dhe si pas jush cili opcion, Maqedonia e Veriut, Maqedonia e Re, Maqedonia e Epërme, këto janë tre pakot. Unë vazhdimisht... Mendoj, një pako me tre propozime. Vazhdimisht e kam theksu, sa i përket qëndrimit tim, edhe që do të konvenon të shqiptarë dhe më te për faktikisht, është termi Maqedonia e Re. Për të tjerat, përgjësi, do të kenë ata që janë të kyçë në këtë proces shumë të rëndësishëm dë vendit. Zotë Luma? Shqipni, parashikimet se si do të mbarojnë bisedimet në lidhje me emin, janë me të vërtet kështu, si të temë, përplot me pa qartësi, me dilema i kështu me ratë, sepse si pala greke, po ashtu edhe pala maqedonase, i kanë ato kufite vijave të demarkacionit, si që thuot... Vijat e kuqe. Vijat e kuqe, ku nuk kanë mundësi edhe të shmangen nga ato pozicionime që kanë paralajmëruar se i kanë dhe që për cilat edhe bëhat fjalë, bisedohat. Pala greke ka dhanë një termin shumë e rrath. Jeni optimist? Unë jam optimist, jo pse këtë pun dëshiron të zgjidhe Maqedonia me Greqinë, por jam optimist se mbas këti proceset qëndrojnë qarqet relevante botnore, gjithësisht europiane, dhe jo rrasisht jashtë atyre deklaratave defetiste të njërës apo palës tjetër të qarqeve opozitare, qoftë në Maqedoni, qoftë në Greqi, kryesisht me frymë nacionaliste, se o kështu do bëhot si që është ose s'ka, Maqedonasit tonë vetëm Maqedoni dhe asë gjatë tjetër, Grekët tonë asë si Maqedoni në atë emën nuk duhet, në më dhe janë dy s'ka i shmëri që qarqet të ndërkomtare që i ndjekin këto, i kanë parasysh dhe me siguri edhe një në spalë edhe tjetërës kanë thanë edhe ju do lëshoni pe në këtë drejtim, edhe ju do të pranoni të ketë emër Maqedoni, e tash Maqedonis qa do të janë veshin, a veriore, a ere, a kështu me radhë, apo do një term tjetër si që nga befasuan me atë
Ilindita se. Ilindita se kështu me radhë. Do të thënë, ajo do të vitë se si... Unë jam optimist se ky proces do të përfundojë. Si do që tjetë, përgjithsi duhet të ndajë. Sepse është domos doshmëri, jo tani ma në relacion Macedoni-Greqi, por Balkani, Europa, duhet tjetë pjesë të stabilizot dhe të hyje në to ujrat e qetat të lundrimeve gjithë europiane. Si do që tjetë, përgjithsi... Qoftë për ndryshimin e emrit, çfarë pason më tutje, kemi apo pengesat e presidentit, por edhe nëse nuk zgjidhet, cili është plani B? Te ndryshimi i emrit nuk ka mundësi presidenti të ndikojë këtu. Çfarë mund të sjellë e ardhmja, sepse kemi folur tani për tani çfarë po ndodh. Çfarë po sjellë e ardhmja? Nëse nuk zgjidhet apo nëse zgjidhet emri, si do vazhdohet më tutje? Nëse nuk zgjidhet emri, a do përjetoj emri fatin e ligjit të gjuhëve? Qëtër qashtja është punë e emrit, qëtër qashtja është punë e ligjit. Punë e emrit është në një rafsh ndërkomta, mes dy shteteve, punë e ligjit ishe qashtje më rënda. Por nuk e raftifikon, president, nuk e vëndon veto, thjeshtë, nuk do në të dekretojë. Këtu nuk ka shumë fuqi, nuk ka shumë fuqi, presidenti, këtë punë të bëjë, dhe kjo është qashtje që kolaj do zgjidhet, po që se del penges presidenti. Këtu unë gjithni kam shprejh mendimin tim publikisht, këtu gjithni pala shqiptare që kinë se merë pjesë, apo se di sa ashtë me ndikim në këto bisedime, du të ketë, ose sa ka edhe madje edhe informata, për qëfar vodhë fjarë, këtu du të jenë syqer shumë, të shohin interesin të ashi komtarë, identitar shqiptar të asaj pjese që quat Macedoni shqiptare, apo si do që ta quajmë ne, dhe më thanë asaj pjese atë që gjithsesi ne jemi këtu që ku jemi, në këto troje, në këto asë jemi pjese qeveris, institucionalisht dhe në mënyrë konstitucionale, po ashtu funkcionojmë, ashtu si funkcionojmë duke e respektuar këtë kushtetut, kështu si ashtë, me ato mundësit që ka dhanë të gjithve sa ka dhanë, parës ishe një tempo, ka shu i zhvilloj biseda, s'pata mund si ka them, edhe mendimin tim, sa jemi të barabart në këtë shoqëri, a jemi të barabart, se barabartësin gjithni e regulon në një shtet institucioni, ashtu më falni kushtetuta, dhe më thanë, po që se kushtetuta cakton barabartësi, ti do t'jesh barabart, nëse s'cakton t'is mund t'jesh, ajo është një element, elementi i dytë, tha, dhe di gjelali, sa jemi na të angazhuar për të realizu spaku atë që kemi mundësi për të realizu, ku postu ka vëretje dhe janë ashtë një temë që duhet një emision tjetër, vetëm për një gjatë bisedën dhe mos dalim jashta asaj që është për cilin mire me vesh për të biseduar e kështu me ratë. Pra, në këtë drejtim, po që se nuk arjet marveshje brenda këtyre deri në vjeshtë spaku, apo kur janë këto takimet të shteteve këtune samiti në i NATO-s edhe i Këshillit Europian, atere do të balafoqomi me krizat të tjera që ndërlidhen edhe me stabilitetin e shtetit, por kriza edhe ekonomike, kriza edhe sociale, kriza edhe në përgjithsi me kriz politike që nuk mund të gjejmë zgjidhje madje jo në një zgjedhje të parakoshme, po edhe një qinë, një mbas një, zdo mund të bëjmë zgjedhje, nuk janë zgjedhje për të bo një problem që është problem për cilin unë quditem si ashtu janë të helmuar një pjesë e qytetarëve të Macedonisë, nuk e ndrojmë emni. Atë moment, kur Macedonia është ullë në karigën e kombeve të bashkume, strukturat politike, atër që e udheqinin Macedonin, kanë nënshkruar se do të ulen këtu me këtë emën të përkoshëm, që në asë një mënyrë nuk konvenon Macedonasve e ndet të jetë ashtu si qështë, ishë Republika Jugoslave e Macedonis, por duhet gjenë mënyrë sa ma shpejt, një orë më parë zgjidhje për emrin ku gjithsesi do të egzistoj emri Macedonia me këto parashtesat, prapashtesat e kështu me radhë. Shumë pak minuta në kanë betur dhe doja Gjelalin të ndëgjoj mendimin e ti për emrin shpres dhënës, këj takimi do të mbahet telefonata mes Ciprasit dhe Zajevit.
do të kemi marrëveshje, cila do jetë ajo? Është tepër iluzore të pritet që i tërë ki investim diplomatik në zgjidhjen e kësaj çështje të shkojë huq dhe vendi të mos e zgjidh çështjen e emrit si blokat kryesore në integrimin në NATO fillimisht dhe pastaj në Bashkimin Evropian. Dim se në 2008-ën çfarë ndodhi, pra ishte në samitin e Bukureshtit ndodhi vetoja e Greqisë për Maqedoninë që të integrohet në NATO në momentin kur u integrua Shqipëria dhe Kroacia, për shkak të antikrizimit të cilën e filloi qeveria në Maqedoni. Dhe ajo veto pas 10 viteve ose 9 viteve pra solli vendin buz të një konflikti. Dhe nëse nuk zgjidhet edhe kësaj radhe, pra Maqedonia do të futet sërish në, siç e tha edhe zoti Ilir, në periudhë të turbullt. Pra nuk do të shkojnë 9 vite, pasi nuk do të ketë një perspektivë qartë integruese evropiane, e cila do t'i mbajë shpresat të qytetarëve. Andaj edhe mund të priten edhe në programe, ideologji alternativa tjera të cilat do të kërkohen. Pra për këtë është i vetëdijshëm edhe vetë faktori ndërkombëtar se është patjetër që në këtë moment zgjidhet çështja e emrit. Është patjetër për shkak se kemi dy qeveri në dy vende që janë të interesuara për të zgjidhur këtë çështje disa dekadshe, dy dekadshe. Shansi art në moment. Por kemi një kryeministër që duhet ta themi se nuk ka pasur Maqedonia deri më tani një politikan të tillë që ka marrë guximin dhe ka zgjidhur një problem me Bullgarinë, që ka të bëjë me kulturën dhe historinë dhe gjuhën. Dhe është i gatshëm që të marrë përsipër edhe barën e zgjidhjes së çështjes së emrit. Tani shqiptarët kurdoherë kanë qenë gatshëm të marrin këtë barë, këtë përgjegjësi, si në kohën e të ndjerit Arbër Xhaferit dhe si në kohën tani që është në skenën politike dhe zoti Ali Ahmeti, ose dhe të qenë gatshëm. Mirë po ajo nuk njefton. Pra, është dashur që të ketë edhe një politikan të guximshëm të Maqedonasit etnik me qëllim që kjo çështje përfundimisht të zgjidhet politikisht. Andaj, unë pres që në bazë të sinjaleve që janë dhënë nga faktorin në kontar, në bazë të këti angazhimi që është në ditët e fundit, pres që në derin fund tjavës, pra, dhe i të premten të ketë ndonjë takim, base, ditët për presmen, që në pres për të ndohë të takim, dhe të rumbullaksohet ai proces dhe me ato, nëse eventualisht arrihet ndonjë marrëveshje për të nënshkruar, aty a fillon Golgota pastaj apo aty përfundon, sepse duhet të ratifikohet në kuvend, a mjafton vetëm 61 deputet apo nevojitet konsenzus pak më i gjora, mund ta fitoj kjo shumicë qeveritare konsenzusin pas edhe referendumi, pa. U mendoj se atë forcë politike e cila po paralajmërohet janë një sër probleme. Asnjë forcë politike ose institucion nuk do të mund të rezistojë këtij procesi, i cili është aq më rëndësi për paqen jo vetëm në Maqedoni, por edhe në Ballkan. Pra nuk besoj se edhe PMRO dhe PMN do të ngelë në këto që në PK, se nuk do të përkra një erga omnes, ose presidenti të vë veton për ligjin e ratifikimit marrëveshjes me eventuale me Greqinë. Pra nuk besoj që do të ketë një reagim të tillë. Ajo që pres është se opozita të kërkoj që ajo zgjidhje, përveç që të ratifikohet në parlament, të shkojë edhe në referendum, gjë që në bazë të informatave që dalin tani nga negociata. Ato është parapar që në tetor, nëse nuk është ndryshuar diçka, që të ketë edhe referendum për çështjen e emrit. Dhe ajo referendum unë mendoj se do të jetë i suksesshëm, pasi shumica e qytetarëve të Maqedonisë, jo vetëm shqiptarët, pasi mendoj se gati 100% shqiptarët do të jenë pro referendumit, pro zgjidhjes së emrit, por janë edhe të bindur edhe qytetarët Maqedonas se kjo çështje në fakt, kjo bllokadë po shkon më shumë në dëm të Maqedonisë se sa në dëm të Greqisë. Greqia është brenda institucioneve, brenda NATO-s dhe brenda BE-s, përko që pasojat më të mëdha ekonomike, por edhe ato të sigurisë ndjen Maqedonia, e cila nga një krizë është futur në një krizë tjetër.
pas sasësi të futet në ato binare të progresit. Dhe janë lodhur qytetarët duke rahur gjoksin me ato parullat demokratike, patriotike, se emrin nuk e japim. U mendoj se referendumi, nëse shkon në bas planit, do të jetë suksesshëm, dhe në fakt ai do të heqë në farmonire përgjithsinë të politikanëve, të partive politike, dhe në fakt vendimin do ta marrin vetë qytetarët. Të shpresojmë se do të ecin ato proceset ashtu siç janë të planifikuara në interes gjithmonë të qytetarëve që jetojnë në Maqedoni. Me shpresë se edhe ne si gazetarë të paktën do na hiqet nga itinerari kjo politika ditore, çdo debat do duhet patjetër sikur na imponohet të fokusohemi gjithmonë në politika ditore, çfarë po ndodh sot, çfarë po ndodh nesër. Të merremi pak më tepër me pjesën tematike, zhvillimore, le të themi arsimin, shëndetësinë, kulturën, etj. Etj. Mirë, unë mendoj se biseduam mjaft, kaq ishin minutat e parapamjes për këtë debat. Ju falenderoj jashtëzakonisht shumë për pranimin tuaj, shpresoj se do të shihemi edhe në të ardhmen. Ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Deri në argumentet e radhës, natën e mirë dhe miru pafshim.